Përshëndetje të nderuar teleshikues të Akrolis TV. Jemi këtë martë në një emision veçantë në Kuvend. Them veçantë sepse në Kuvend kësaj radhe ne kemi sjellë një mbrëmje gala. Mbrëmje gala që ka të bëjë me 20 vjetorin e platformës së internetit Netsus.com, ku është edhe kanali jon Akrolis TV dhe ku kemi dhe emisionin Kuvend dhe emisione tjera dhe programacion po ashtu si informacione tjera që jepen edhe në rrjetet sociale, por edhe në YouTube dhe në të gjithë platformën, pra në kablor, kudo që përfshin Netsus.com. Është një event që ka qenë shumë i bukur, ja vlente realisht dhe ishte insistim i sipërmarrësit, administratorit të Netsus.com, Det Bugaqeja, i cili e ka nisi vetëm rishtar këtë sipërmarrje që është shumë e guximshme, e vështirë, por që ka mund me ja dalë para 20 viteve. Dhe atëherë, gjithë kjo mbrëmje gala përfshin një konceptim pak më ndryshe të organizimit të një aktiviteti, sepse ja vlente për gjithë ata që kanë kaluar, kanë punuar, i kanë dhënë emër kësaj kompanie dhe kanë shërbyer jo vetëm në qendrat e banuara, por kanë shërbyer edhe në zonat e thella, në fshatat e ndryshëm. Dhe vazhdojnë të shërbejnë edhe sot. Një farë mënyre, përveç se ka një gëzim për bashkët, është edhe një lloj bilanci 20 vjeçar. Kjo mbrëmje gala është organizuar tek salla e madhe e eventeve, tek ish hoteli i Gjuetis në Ishull Shëngjin. Në një rikujzit fantastike, unë e kam përmend në një hyrje, gati si t'ishte një ambient surreal, domethënë edhe në pikpamjen estetike, artistike, gjithçka ishte kodifikuar ashtu siç ja vlen për të bërë një aktivitet për një sipërmarrje e cila qëndron fort këtu në tregun e Lezhës dhe jo vetëm në tregun e Lezhës, në një sipërmarrje që vërtet ka vërgjësitë e veta. Por janë avangard sepse gjithë shoqëria nuk mund të mendohet sot shoqëria sotme pa zhvillime teknologjike. Atëherë shkojmë tani direkt pikërisht nga kjo mbrëmje gala, në fillimet e veta. Unë e kam moderuar aktivitetet dhe kam pas kënaqësi së bashku me Rigelda Todor, që është moderatore në Top Channel, ndaj le të ndjekim këto momente, prezantimet e para që kemi bërë me Rigeldën, ndërkohë që brenda kësaj është një material, rreth 6 minuta, një material që na çon në historinë e internetit parë global në Amerikë që në vitet 1960 dhe deri me Netsus.com-in e sotëm në Lezhë, ndishje. Pjesëmarrës, miq që keni ardhur në këtë 20 vjetor të Netsus.com, një nga platformat më dinjitare të rajonit të shërbimit, përmes internetit me një bilans signifikativ të saj. Sonte do të kalojmë në mbrëmje të këndshme së bashku, por njëri do të njihemi me rrugtimin e vështirë të kësaj kompanie, i cili ka një veçanti pothuajse përjashtimore nga rregulli i tregut, ku përgjithsisht synohet numërimi i klientelës. Përkundrazi, shërbimi cilësor dhe modern i kësaj kompanie ka kapur gjithandej malet e epërme të këtij vendi. Aty ku ndodhet edhe një familje e vetme, apo jo, Gjergj? Faleminderit, Gelda. Gelda vjen me mua, është kënaqësi sot. Gelda është moderatore në Top Channel, ngurra popullore. Po Geldën e kemi pas edhe artiste të valleve që ansambli Mirdita. Edhe natyrisht sot jemi si nxënësi me pedagogën, po Gelda është tashmë pedagogja ime. Faleminderit që jemi sot bashkë. Jo, më duhet them që kur le stafetin e prezantimit të Pallatit e Kulturës në Rëshenjë që vlerëtoja unë të moderoja aktivitetet atje, më duhet them që është hera parë që moderojmë bashkë dhe për mua është një kënaqësi shumë e madhe. Okej. Atëherë jemi gjithë sot së një familje, në një familje shumë interesante të Netsus.com, me 20 vite mbi shpinë, eksperiencë, përvojë, ndërlidhje, interaktivitet me zonat e jo vetëm të Lezhës, po të Laçit, të Milotit, Mirditës, Fusharësit,
Pukës e Meral. Dhe ky është fakt. Shiko, do të them një gjë të vogël që më ka ndodhur në kohën e pandemisë. Unë ndërkohë që po bëja disa reportazhe në një fshat të largët, më merr një emigrant, më merr telefon Gjergj, thotë, të lutem, po bëja live, shko pak djej tek shtëpia ime, sepse du të më sjellësh disa pamje të tjerë, sepse unë jam duke të pa, në fakt isha afër, ishe me kama, por një shtëpi e boshatisur. Dhe për fatin e keq, ne kështu i kemi shumicën e shtëpiave, për fat keq, në shumë fshatra. Po kur shkova aty, pash lidhjen e internetit dhe ishte pikërisht Net.com. Pra, ndryshe nga çfarë ndodh në treg sot në supermarket tilla ku synohen qenat urbane, po shikoja një Net.com që shkon edhe në fshatin më të largët Mirditës ose fushazet e Meral. Kjo është e veçanta dhe du një dur të kikje të fort për det Dugaçirin me Net.com-in e tij sot në 20 vjetor. Faleminderit gjithëve. Dhe më duhet të zbuloj një detaj të rëndësishëm dhe për mua është shumë i veçantë, sepse i gjithë ky eveniment do jepet në Top Channel. Kjo është fakt. E meriton. Është edhe më afër zemrës, sepse duam ta promovojmë të veriun ton të vogël dhe të madh njëkohësisht. Le të ndjekim një material të përgatitur nëpërmjet udhëtimit të kësaj kompanie, duke sjellë dhe pak histori nga interneti i parë në glob në vitin e largët 1960. Por dhe më vonë, sidomos në udhën e internetit në Shqipëri. E më pas se të vjeshtrim diagonal për Net.com për këto 20 vite. Le ta ndjekim. Net.com përfaqëson një histori suksesi në si radhën e këtij lloji shërbimi, që solli epoka e re e inovacionit modern edhe në Shqipëri. Por ndryshe nga operimi në terrenet populluara urbane të shumë kompanive, kjo platformë mori guximin për ta dërguar mobilimin urban të komunikimit në zonat të thella rurale, ndaj kjo e bën të veçantë në këtë lloj tregu, mbase në gjithë Shqipërinë. Kur e numërohen plot 20 vite shërbim, memoria rikthehet pas në vitet 60 të shekullit kaluar, kur dhe daton origjina e internetit global, e që lidhet me hulumtimin e organizuar nga Qeveria Federale e Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndërtuar rrjete kompjuterike të fuqishme për komunikim me tolerancë defekteve. Lidhja e rrjeteve komerciale dhe ndërmarrjeve nga fillimit e viteve 1990 shënon fillimin e tranzicionit në internetin modern, i cili gjeneroi një rritje qëndrueshme eksponenciale, duke parë që gjeneratat e kompjuterëve institucional, personal dhe telefonat u lidhen në rrjet. Interneti që ne e njohim dhe e përdorim në jetën e përditshme u bë publik më 30 prill të vitit 1993. Në Shqipëri ka qenë viti 1989, kur në Universitetin e Tiranës ndodhi një ngjarje historike. Katedra e Informatikës në Tiranë realizoi një lidhje me Universitetin e Pizës në Itali, ishte i pari hap eksperimental që e prezantoi Shqipërinë me revolucionin e internetit. Megjithatë, interneti komercial në Shqipëri ta nisë rrugtimin vetëm në vitin 1995, pa një serveri të instaluar nga shoqëria Infosoft, por që përfaqësonte një formë elementare të lidhjes. Mesazhet drejt rrjetit grumbulloshin të gjitha dhe dërgoheshin me intervale të caktuara drejt Italisë, prej nga më pas bëhej shpërndarja përfundimtare. Shpërndarja masive e shërbimit nisi vetëm pas vitit 97. Fillimisht disa operator privat e më pas Alp Telekom përmes shërbimit dial-up ofronin shërbim interneti në përbanesa dhe zyra. Internet kafeja e parë në Shqipëri është hapur në vitin 1999 me tarifa mjaft larta. Gjatë viteve në vazhdim, internet kafet do të ishin ndër bizneset më në modë. Numri i tyre u rrit dhe tarifat gradualisht u ulën ndjeshëm. Por deri në vitin 2005 përhapja e internetit ishte shumë modeste. Atë e përdorin më pak se 5% e shqiptarëve, shumica në internet kafe. Pikërisht këto vite, ose më saktë në vitin 2006 në qytetin e Lezhës, mbase në mënyrë simbiotike ashtu si gazeta e parë shqiptare e pavarur Koha Jon, lindi edhe një foshnjë e re ndërlidhje me botën moderne Net.com. Lindi ashtu thjesht, pa zhëmnaj, me akses të kufizuar vetëm në salla interneti, ose siç quheshin ato vite si internet kafe,
Me vështirësi, por me pak skepticizëm për shkak të mungesës së informacionit për teknologjinë, epja për të futur në tregun e komunikimit ishte gati si një lojë nervash në një horizont me kode të vështira për të zbërthyer, sidomos siguria për të ardhmen. Mendoni shpërndarjet e para me protokolle valore wireless nëpërmjet antenave dhe access pointeve, ku ekipi i përkushtuar i kompanisë Netsuscom arriti ndërtonte me 10 kulla të larta nëpër zonat e Lezhës, Velipojës dhe fshatrave përreth, shpeshherë se të ishin duke mbart gurin e Sizifit mbi shtëpinë Majmaleve. Megjithatë, Netsuscom nuk bëri pas. Në vitin 2012, kompania ndërton disa kulla në zonën e Mirditës dhe përreth. Ngulja dhe rritja e kapacitetit njohës të teknologjisë filloi të jap frytet e shpejta, sisoj duke hedhur hapin e madh që lidhet me ndërtimin e rrjetit të parë me fibra optike në vitin 2017 në segmentin Lezhë-Shëngjin. Kjo ishte edhe si një indicie për zgjerim të rrjetit, shërbim më cilësor për klientët në fushën e biznesit, por dhe atë familjar duke parë kërkesën dhe ecjen e çmendër që po merrte teknologjia. Netsuscom e ktheu në kauz të fortë që të gjithë klientët shërbimin ta merrin me fjalën e fundit të kësaj teknologjie, që është fibra optike. Lezhë me gjithë fshatrat u kompletuan me fibra optike, pastaj në vitin 2012 vazhdoi shtrirjen në të gjitha zonat e Mirditës, cep me cep, deri në fshatin Mëskajor të Fanit. Hapat vazhduan step by step, pa u ndalur me zonën e Fusharsit dhe të Kukës. Duke marrë shkas nga kërkesat e vazhdueshme në vitin 2022, kompania u zgjerua me rrjet me fibra optike edhe në zonën Laç Milot. Qindra kilometra u përshkruan edhe në zonat më të larta me fibra optike dhe teknologji moderne, si në pallatet mes qyteteve apo dhe shtëpije kulla në fshatrat malore. Sot flasim për një Netsuscom që mbulon me shërbim cilësor 100% fibra optike rreth 200 km backbone, duke përfshirë zonat e Lezhës, Milot Laç, Rubik Rëshen, Reps, Fan, Pushars, Puk dhe vlen për të theksuar aksesi për zonat bregdetare, Patok, Tale dhe Shëngjin, me synimin projektiv për ta lidhur në të ardhmen me bregdetin e Velipojës. Sot, Netsuscom flet me fjalën e fundit të teknologjisë avangard, me shërbimin më cilësor dhe të shpejt për klientët biznes dhe familjar. Ndërkohë që tashmë, ndërmjet një shumësie kanalesh mediatik kreativ, ka dhe kanalin e vet mediatik Akrolis TV, një emër domethënës në histori që lidhet me zanafillën e qytetit antik të Lisusit. Në pak kohë, ky produkt i Netsuscom po futet në radhën e mediave serioze në shërbim të publikut të zonave tona, por dhe për shikuesin mbar kombëtar. Netsuscom e feson 20 vjetorin me krenarinë e traditës nga Alodet. Alodet, po çu bëre kaq kohë? Ja sa porrgollova linjën e Malasit. Prit ta provoj një herë. Deri tek supershpejtësia përmes fibrës optike, udhëhequr me hapat sigurt nga sipërmarrësi i saj energjik, Deda i sotëm. Gjithmonë i lidhur, gjithmonë Netsuscom. Pas saj hyrje dhe pas këtij prezantimi, mes këtij materiali konciz, natyrisht që fjalën do ta merrte i zoti i shtëpisë. Dhe në këtë rast i zoti i shtëpisë për bërë një përshëndetje shumë emocionuese, pati shumë emocion, ishte Det Bugaqeja. Kështu që ndiqni këtë moment me sipërmarrësin e Netsuscom, Det Bugaqeja. E çfarë rrugtimi ishte të bukur Netsuscom. Por çdo lloj sipërmarrje kërkon guxim, pasion e përkushtim. Por kjo që lidhet me shërbimin e përmes internetit kërkon dhe dituri të thella shumë dimensionale, njohje të teknologjisë në përditshmërim të vazhdueshëm. Natyrisht, individi që rishton projektin ka më shumë rëndësi. Siç ka ndodhur dhe në shumë fusha të tjera, edhe sipërmarrësi Netsuscom i ka të gjitha këto cilësi. Pas vitesh emigracioni ai erdhi të investoj pikërisht në vendlindje, me një hap më tej për gjithë rajonin. Të mirëpresim në duar trokitje të madhe zotin Det Bugaqeje, krijuesin e Netsuscom. Mirëmbrëma miq dhe bashkëpunëtor. Mirëmbrëma stafi mrekullueshëm i Netsuscomit. Faleminderit që jeni të pranishëm në 20 vjetorin e Netsuscom. Unë jam një njeri i fjalëve të mëdha. Ju e dini shumë mirë se jam një specialist rrjetesh. Pra, nuk jam specialist fjalësh, por me pak fjalë do mundohem ta përmbledh, dy gjëna rreth historikut dhe punës tonë.
Ajo që pat në video është e gjithë historia jonë, puna jonë. Unë duhet të flas pak për punën, t'i shpjegoj dy gjëra për sa pat në video. Kur e nisëm Rishtazi, internetit në Shqipëri nuk ishte një standard. Dhe në shumë vende, në shumë zona, nuk ishte luks, po ishte një gjë e pamëgjinueshme. Por për ne ishte një problem teknik për të cilin duhej zgjidhur. Pyetja nuk ishte a ja vlen kësaj pune, por si mund ta bëjmë. Kemi punuar në kushte shumë të vështira që sot u duken u ngjajnë kohëve të largta. Kemi punuar në net me shi, net me dëbor, fundjavëve, disa herë dhe kemi gdhirë gjithë natën larg familjeve tona. Kemi punuar në kushte që sot mund t'i gjajmë filmave West. Kjo edhe falë për kushtimit të stafit tonë, të inxhinierëve tanë, teknikëve dhe të punëtorët më të thjeshtë. Për mua krenaria më e madhe nuk është teknologjia vetë, por fakti që ajo arriti atje ku nuk prite, në fshatat më të thellë, në zonat malore, në vende ku lidhja me botën ishte gati e pamundur. Aty ku sot fëmijët sojnë online, bizneset lidhen me njëri tjetrin, familjarët lidhen me njerëzit e tyre brenda dhe jashtë vendit. Sot mund të themi pa teprime që kjo punë ka ndikuar në krijimin e qyteteve dhe komuniteteve më moderne për fëmijët tanë. Ku me pasion dhe punë të pandalshme, çdo ditë kemi ndërtuar akses dhe dije në komunikim dhe në botën ku ato do të jetojnë dhe do të punojnë nesër. Sot teknologjia ka ecur shumë dhe ne vazhdojmë të bëjmë atë që bëjmë më mirë dhe ndërtojmë rrjete të qëndrueshme, të sigurta dhe të menduara mirë dhe mbi të gjitha të menduara për afatgjatë, pa zhurmë, pa premtime boshe, vetëm për punë. Një fjalë duhet të them dhe për familjen time, sepse kjo punë nuk është për jo vetëm në orare zyre, por në orare me orë të gjata. Është për me net pas gjumë, në fundjava, në ditë me shi dhe me mirëkuptimin e tyre. Kur një antenë binte, duhej ngrije, kur një kabull këputej, duhej ngjitur, kur një aparatur prishej, duhej riparuar. Dhe kështu gjithmonë kemi pasur mirëkuptimin e familjes. Mirëkuptimin e gruas, mirëkuptimin e vajzës time, se pa ndihmën dhe mirëkuptimin e tyre asgjë nuk do të ishte arritur më sot. Duhet të falenderoj edhe ekipin tim, bashkëpulltarët e mi dhe klientët që na kanë besuar gjithmonë, se pa ndihmën e tyre, pa vullnetin e tyre nuk do të ishte bërë asgjë. Edhe një herë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj, faleminderit për besimin. Ne thjesht do vazhdojmë punën i dashur staf i NCS-kom. Faleminderit gjithëve. Mirë, kalojmë tani në një pjesë tjetër. Realisht, NCS-kom operon në zonat e Lezhës, Kurbinit, Milotit, Mirditës, Fusharsit, Pukës, pra në gjithë të pedhë si thush, edhe me tendencë edhe shtrirën e vetë. Ky është një shërbim që i ba ati komuniteti. Është një shërbim që unë mendoj e thash dhe aty, që unë mendoj që ja vlen shumë nxitja dhe interesimi dhe dashamirësia edhe e pushtetit vendor ndaj sipërmarrjeve të tilla të ndershme. Dhe aq më tepër kur është një sipërmarrje e cila e kalon thjesht shërbimin tregtar, po them kështu. Por ka dhe një shërbim tjetër, ka dhe një shërbim që është shërbimi mediatik, që krijon ndërlidhjen e komuniteteve përmes problemeve të ndryshme. Kështu që këtu ishin ftuar të gjithë kryetarët e bashkive, që nga Lezhë, Kurbini, Mirdita, edhe Fusharsi edhe Puka. Ndërkohë që tani kemi një përshëndetje të zotit Albert Milyushi, kryetari i bashkisë të Mirditës, ndërkohë që kanë qenë të ftuar të gjithë deputetët pa anësi politike, qoftë majtas, qoftë djathas. Në këtë rast do sjell një përshëndetje që u soll nga Agron Gjek Marka, i cili ishte jezën, pra në emër të Kuvendit të Shqipërisë, si nën kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë.
cilin realisht përshëndetje kam lexuar unë, dhe më pas është edhe përshëndetja e deputetit Qarku të Lezhës, zotit Gjin Gjoni. Ndiqni edhe këto përshëndetje dhe gjithë këtë material. Shiko, du t'ju them diçka herë gjithëve kështu. Ne kemi ftuar, pra Deda, administratori, ka ftuar të gjithë pas një lloj dallimësie. Është e rëndësishme një investim që bëhet në një komunitet të caktuar, nuk është thjesht investimi i Det Bugaqes. Është, e thash dhe një herë, në kohën e pandemisë, kur kishte shumë nevojë, sepse gjithçka po bëj online, mësime e tjerë, është kontributi i jashtëzakonshëm, është kontribut komunitar. Kështu që mendoj që dhe drejtuesit, qoftë deputet, qoftë kryetar bashkishe me radhë, kanë detyrimin minimal moral për ta respektuar një sipërmarrës të tillë. Kështu që unë do të them kaq, të gjithë pa përjashtim ku të përfshin platforma Nexus.com sot kanë qenë të ftuar për të ardhur këtu. Siç janë të ftuar tek emisionin Kuvend, ku do flasim pak më vonë, emisioni tjetër që ban Asja dhe në të gjithë programacionet që ka. Dhe kjo është përjashtim nga rregulli dhe nga mënyra se si funksionojnë televizionet kombëtare. Po e them me përgjegjësi si një gazetar që kam mbi 30 vite eksperiencë. Për ta mbyllë këtë pjesë nuk duhet të flas më me këtë lloj toni dhe nervi. Është momenti kur ne u lam një hapësirë që të përshëndesin drejtuesit e pushtetit vendor. Po ja lëm fjalën Geldës, se Gelda ka qef me prezantu, edhe e ftojmë me ardhur këtu pasi thoje Gelda. Në fakt u bën disa vite që unë e prezantoj dhe me kënaqësi më të madhe ftojmë kryetarin e bashkisë Mirdit, zotin Albert Mylyshi, një duar trokitje. Mirëmbrëma të gjithëve, i nderuar zoti Det, të nderuar bashkëpunëtor të Nexus.com. 20 vite në fakt janë mund, 20 vite janë djerës për të arritur në këtë nivel që sot ka arritur Nexus.com. Kështu që përveç se një kontribut i jashtëzakonshëm që po jepet edhe për qytetarët tanë, një nevojë, një shërbim i cili ju vjen në ndihmë qytetarëve, bëhet përgëzimet më të mira, shpresoj që në 20 vitet e ardhshme të jesh i shtrirë jo vetëm në qarkun e Lezhës dhe të Shkodrës, por pse jo në të gjithë Shqipërinë. Urimet më të mira, gëzuar 20 vjetorin. Faleminderit. Faleminderit Bert. Dhe faleminderit gjithë atyre që mendojnë mirë. Pozitivisht në këtë vend. Duhet me mendu nga herë për gjëra tilla vetëm mirë. Në një emision që sapo kishim nis, kemi ftuar sidomos shembuj dhe modelet mira, modele që shërbejnë për komunitetet, por kemi ftuar, se ne nuk rrim dot pa politik, kemi ftuar dhe nga krahët e ndryshëm politik. Dhe Agron Gjekmarkaj kishte refuzuar disa televizione dhe emisione kombëtare. E në fakt kur erdhi pyetja parë që i bëra unë Kuvend ishte kjo, si ka mundësi që vjen një televizion që është rishtar, është rajonal, dhe ke refuzuar kështu. Në sensin e kuptimit të një media në të gjithë Evropën dhe në gjithë botën, mediat lokale vlerësohen shumë më tepër se mediat kombëtare, sepse janë afër komunitetet dhe atyre problemeve që syri i mediave kombëtare nuk paraqesheh. Dhe kjo ishte si thuaç vlerësimi. Agroni sot ka qenë për të ardhur këtu, ashtu si edhe Ermal Pacaj dhe Admiri ishte jashtë, dhe Ermali ishte në një vaki, kështu që të dy janë të justifikuar, ndërsa Agronit ka dërguar diçka që unë mendoj ta lexoj unë këtu tani, e veçantë për Nexus.com 20 vjetorin e saj. Ndryshe nga shumë sipërmarrje që u përqendruan vetëm në qendrat e mëdha, ajo zgjodhi të shtrihet edhe në male e fshate të larta. Me qindra kilometra fiber optike u vendosën aty ku ka 2 a 3 familje, por pa neglizhuar qytetin, pa lënë pas asnjë lagje, asnjë banues, asnjë familje, asnjë biznes. 20 vite më parë, fillimi ishte i vështirë, infrastruktura mungonte, teknologjia ishte sfidë, dyshimet ishin shumëta, por besimi ishte i palkundur. Me këmbgule u ndërtua një rrjet që sot është shtyllë e modernizimit dhe komunikimit për mbar zonën. Kjo është mosha e rinisë,
mosha e dashurisë me labirinthet e pafundme që teknologjia na vendos përpara. Çdo gjë dhe çdo nyje është sfidë, çdo lidhje është shpresë, modernizimi dhe komunikimi janë urat bashkëjetesës. Ato na afrojnë, na bëjnë bashkë. Biznese të tilla janë jetike për komunitetin. Ato krijojnë vende pune, nxisin zhvillimin ekonomik, mbështesin arsimin, shërbimin dhe jetën shoqërore. Japin siguri dhe perspektivë për të rinj, forcojnë besimin se edhe nga periferia mund të ndërtohen qendrat e zhvillimit. Rëndësi të veçantë ka pasur edhe studio Akrolis, si media lokale pranë njerëzve. Ajo ka qenë zë i të vërteta dhe emocionet përditshme, ka hapur debat, ka nxitur ballafaqim, ka forcuar ndjenjë e përgatigjisë individit dhe të komunitetit në antropologjinë kulturore e historike të trevave tona. Ka theksuar elemente që na bashkojnë, që e bëjnë jetike një bashkëjetesë bazuar mbi harmoninë dhe civilizimin. Urime kompanisë dhe themeluesit Det Bugaçeja, duke besuar te vetja dhe duke u përballur me sfida, na keni ndihmuar të njohim më mirë njëri tjetrin me tekat dhe virtytet tona. Keni forcuar përgatigjsinë tonë identitare dhe identitetin e patjetërsueshëm të zonës e të qarkut Lezhë. Agron Gjek Margaj, nënkryetar i Kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit Agron Atjevije. Tani këtu, me thënë drejtën e kam pas në Kuvend, Gjin Gjonin, kam dëshirë ta kemi Gjinin. Gjin Gjoni. Përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma. Të them drejtën, nuk isha përgatitur për të folë në lidhje me sot, ashtu si edhe Berti e pash doli rastisht. Në radhë parë, unë ju uroj suksese kompanisë edhe zotit Bugaçeja në lidhje me këtë iniciativë dhe me shtrirjen e kësaj kompanie në territorin jo vetëm të qarkut të Lezhës, por njëkohësisht edhe në qarkun e Shkodrës. Padyshim është një iniciativë për të përshëndetur, për arsye sepse sot teknologjia dhe interneti janë pjesë e pandashme e jetës sonë të përditshme dhe e gjithë shoqërisë. Investimet të cilët po bëhen në zonën e Lezhës dhe njëkohësisht edhe në zonën e Pukës ka arritur deri në fushar, se të paktën nga bisedat që kam pasur edhe me pronarin, është një sinjal i mirë që kompanitë lokale po marrin akoma më shumë një karakter kombëtar. Dhe konkurenca është një faktor shumë i mirë në lidhje me tregun e internetit, njëkohësisht edhe me përqimin e teknologjisë, dhe unë ju uroj suksese, sa më shumë të shtriheni dhe sa më shumë shërbime në shërbim të komunitetit të qarkut të Lezhës, por edhe të gjithë zonës veriut, jeni të mirë pritur dhe ju uroj qindra vitet të tjera, sot është 20 vjetori, po edhe 100 tjera në fushën e kësaj sipërmarrje. Faleminderit dhe suksese. Pasi ndoqim këto materiale, vazhdojmë sërish me materiale që kanë të bëjnë me mbrëmjen Gala Netsuscom 20 vite. Vim një moment, me thënë drejtë, pata dhonë emocion, sepse nuk ka gjë më të madhe për çdo supermarkes, për çdo njeri, qoftë politikan, qoftë drejtues, kudo që tjetë që të mos mendoj për transferimin e stafetës. Dhe është një mrekulli kur fëmia jot, si thush, bëhet mbështetës, bëhet krah i djathtë dhe jep siguri për vazhdimin e stafetës edhe të një supermarketi shumë suksesim si puna e detës. Kështu që unë do të sjell plot fjalën përshëndetëse të vajzës së Det Bugaçes, që është me një emër të shenjtë, Tereza, me përshëndetjet e saj si studente në master tashmë informatike, ekonomike, ekselente, dhe e ndoshta me shumë kujdes fjalën, mbi gjitha pash pasionin e saj të derivuar tashmë nga jati tek e bija. Ndiqni edhe këtë moment shumë të bukur në këtë mbrëmje Gala. Tani do kalojmë në një moment që mund të jetë momenti më i bukur i këtij eventi. Unë di që zoti Det ka një vajzë ekselente që studion për informatikë ekonomike. Jam shumë e lumtur që ti ndjek një projekt kaq të madh për babain tënd dhe dua të di se si ka ndikuar kjo tek ti. Eja këtu me ne. Kjo është Tereza e bukur. Atëherë, mirëmbrëma të gjithëve dhe shumë faleminderit për pjesëmarrjen. Mendova të them edhe unë një dy fjalë si pronar ardhshme që jam,
Si fillim, dua t'u them prindërve të mi se sa krenar dhe sa e bekuar ndihem sot dhe gjithmonë, po veçanërisht sot, që jam vajza juaj, nga një nisme guximshme me babin si themelues dhe mamin si krahun e tij të djathtë, u krijuar një kompani kaq e suksesshme në industrinë e telekomunikacionit. Ky sukses më shumë se asnjëherë shihet sot me gjithë ju që jeni mbledhur këtu me ne, nga stafi, ku disa për jush kanë aq vite këtu sa unë jam rritur me ju, e deri te klientët, shokët dhe dashamirët, me të cilët keni fituar e ndani respekt dhe besim për 20 vite me radhë. Për mua, Netsys.com nuk është vetëm një biznes, është historia e familjes sonë, dhe jam shumë krenare për rrugën që keni ndërtuar, dhe shpresoj që në të ardhmen të arrit ta përfaqësoj me të njëjtin dinjitet dhe t'ju bëj krenar. Urim me 20 vjetorin dhe ju uroj edhe shumë vite të tjera suksesi. Me që folëm për transfertën e trashëgimisë edhe në sipërmarrje, rëndësi ka në gjithçka do. Edhe vetë kanali Akrolis TV, i cili ka 2 emisione, që janë sot për sot, që është në kuvend, që e moderoj dhe drejtoj unë, por kemi dhe emisionin tjetër, Flasim si fëmijë, është një emision shumë i bukur që e bën Asja Koka, me shumë përkushtim. Edhe bën pyetje të bukura, e mbi gjitha kemi dash me tregu që Akrolis TV pra mbështetet tek gjenerata, tek brezat. Kështu që unë jam tek brezi i moshuar, por është Asja që është nxënëse klasës 9, edhe vjen dhe Asja si një përfaqësuese e denjë brezit vet, për të bërë gjëra të bukura pikërisht në televizion, por edhe në mbrëmjen gala. Ndërkohë, pas Asjes kemi të ftuar që kanë qenë në emisione, qoftë në kuvend, qoftë Flasim si fëmijë. Dhe është Rigerta Tushe. Në fakt Rigertën e thira dhe për gjë tjetër, sepse kur ka qenë në emision në kuvend, ka qenë së bashku me Leon. Leo ishte i vogël fare, pra para sa po kishte filluar me ec. Dhe biles e bëni këtë punë gjatë kohës që përshëndeste, ajo ky rrini duke ec në atë qendrën, në epiqendrën e kësaj mbrëmjes me logon e Netsys.com. Dhe më pastaj është një miku jon, dashamirës i Netsys.com dhe i Akrolis TV, dhe emisionin që ka, është drejtuesi i kompanisë dinjitare në tregun shqiptar të mobilimit, Ardeno, Tonina Lije. Ndiqni gjithë këto përshëndetje. Ju fola pak për atë që është përveç sipërmarrjes biznesit Netsys.com, është kanali Akrolis TV, i cili bën disa programe, por mbi gjitha janë 2 emisione. Është Asjen, disa për jush ju ka intervistuar Asja, dhe Flasim si fëmijët, dhe janë bashkuar 2 gjenerata. Unë i moshuri dhe Asja një nxënëse e mençur, e ditur që pyet në mënyrë të thukët bukur, dhe e du këtu Asjan. Kjo është Gelda, Gelda? Absolutisht, unë aprovova që në fillim që ne jemi rritur bashkë dhe nuk kam dyshime që rritet e brezat e tjerë, kështu që Asja, momenti për ty. Unë jam drejtuesja e podcastit Flasim si fëmijë, që besoj se është një eksperiencë e veçantë për mua, për të ftuarit tanë, si dhe për ata që e ndjekin. Me këtë podcast ne synojmë të shohim botën, çdo ndjenjë, çdo emocion, çdo vend me sytë e fëmijës. Por nuk do të thotë që të ftuarit tanë janë vetëm fëmijë. Ata variojnë nga moshat më të ndryshme, që të nxënësit e klasës së parë deri te personalitete dhe autoritete lokale dhe kombëtare. Uroj që podcasti Flasim si fëmijë të jetojë dhe të rritet së bashku me Akrolis TV dhe me Netsys.com. Ju uroj një mbrëmje të këndshme. Edhe shiko Asja, mos harro me ftu dhe mua që të flasi herë si fëmijë. Okej? Hajde. Mirë, shiko tani. Para se Gelda të prezantoj disa të ftuar që do vinë dhe flasin diçka shkurt këtu, unë në fakt kisha ftu dhe një nanloke më e moshura që ka qenë në emision. Por kam ftuar edhe një më i riu, më i vogli. Është Leo me Rigeldën. Hajde Rigelda tu na sjell pak Leon. Rigelda Tusha. Shia. Ky ka qenë në kuvend ky. Leo, shite, shisha Kingo është.
Aso kohë nuk dinte të ecte, kurse tani ecën edhe ndonjë fjalë thot. Mirë se gjeta i Zoti shtëpis, mirë se ju gjejmë, nga Mirdita ju përshëndesim, unë ju falenderoj shumë për ftesën. Me thënë të drejtën, sot do kishim vendosur të vinim pa të, po e dija që kishe merak ta kishe më të voglin e emisionit. Doja të thoja që Netsyscom është edhe atje në mal tek unë, kështu që është gjithkund. Suksese në punën tuaj, suksese në atë çka bëni. Qarku jon ka nevojë për një televizion mbi palët dhe ju jeni në rrugën e duhur. Shumë suksese. Faleminderit. Shumë faleminderit. Leo, faleminderit Leo, që erdhe dhe sonte këtu në 20 vjetor. Ky qenë ka një eveniment brezash më qatë duket, edhe për mua qenë ka në surprizat dhe Leo mund të them që qenë ka ajka këti eventi, apo jo? E por i kthehemi në temë, janë shumë të ftuar në emisionin Kuvend apo flasim si fëmijët, personalitetet të nderuar dhe njerëz të punës si shembuj të spikatur në komunitet. Një prej tyre është Tonin Alia, drejtuesi kompanisë të njohur Ardeno. Le ta ftojmë këtu për dhënë dhe ai përshëndetjen e tij. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar miq, partner dhe pjesë të familjes Netsyscom. I nderuar zoti Dit Bokaçeja. Është një kënaqësi e veçantë që kam vlerën të them edhe unë dy fjalë në 20 vjetorin e kompanisë tuaj. Njohja ime personale me kompaninë Netsyscom vjen falë miqësisë dhe bashkëpunimit tim me gazetarin e minjor Gjergj Marku. Gjergji më ka treguar shumë për ju dhe gjithçka që kemi arritur që nga dita e parë e deri më sot. Një ëndër e kthyer në mision, një rrugtim i marrë me guxim e sakrifica, pasion i kthyer në objektiv për të dhënë maksimumin me profesionalizëm, përkushtim, bashkëpunim me rezultate të jashtëzakonshme. Ju sonte nuk festoni thjesht një numër, sonte festoni 20 vite vizion, guxim dhe punë të palodhur. Le të ngërëm një dolli për rrugtimin e drejtanishëm dhe për të ardhmen që premton edhe me shumë inovacion arritje suksese. U bëfshin 40, 60 e me shumë vite të tjera plot arritje. Ndoqëm të këto përshëndetje, ndërkohë që po një i ftuar që ka qenë në emisionin Kuvend, miku jon Skënder Doda, një nga drejtuesit më ikonik të policisë shqiptare, që tashmë është në pension, por pa pushuar në shërbimin që i bën policisë shqiptare, por dhe kombit, përmes organizatës IPA Albania, cilën ai e drejton. Një drejtues i Zotit që i ka dhënë emër Shqipërisë, edhe në rang botror, sa i përket edhe IPA-s universale, do të thonë që IPA-s së globit. Por Skënderi kishte menduar dhe gjithçka në të mbrëmje gala përmes një vlerësimi që solli pikërisht për kanalin Akrolis TV. Të drejtën edhe unë e përjetova me shumë emocion, po ashtu Deda, sepse ai solli një nderim nga IPA Albania. Kanë qenë të gjithë të një mendimi kjo organizatë për ta nderuar Akrolis TV përmes saj mirënjohje. Ndiqni këtë moment të bukur edhe fjalën përshëndetse edhe të Skënderit dhe një dy fjalë që unë i kam thënë me shumë shpirt, pikërisht sepse njeriu ka nevojë kur i punon fort dhe në të mirë të shoqërisë, ka nevojë me të thënë edhe fjala e mirë. Ndiqni këtë vlerësim nga IPA Albania përmes drejtorit ekzekutiv Skënder Doda. Një nga ata që ka qenë drejtuesi i IPA Albania, organizatës policore që ka lënë emër në të gjithë botën. Skënder Doda, pasi IPA Albania ka menduar një çmim special për këtë rast për Acrolix TV. Skënder Doda, momenti juaj. Mirëmbrëma, zonja dhe zotri. Jam i nderuar që marr pjesë në këtë përvjetor. Zoti Det, nga pikpamja teknologjike, është në moshën e adoleshencës që do vazhdoj të rritet dhe do vazhdoj të rritet fuqizohet sepse ka dhe një staf të mrekullueshëm, në të cilët unë do veçoj zotin Gjergj Marku,
i cili ka ideuar një emision mjaft interesant që lidhet sa me traditën në kuvend, që në kuptojmë kuvendin e Lezhës nga Gjergj Kasios Skënderbeu, ashtu dhe traditën e Veriut për zhvillimin e kuvendeve. Po të shikoni në mjaft media, nuk ka debate, nuk ka opinion, por ka grindje, ka sherre dhe nuk e merr vesh dreqit zonë. Nërsa në emisioni që zhvillon zoti Gjergj, është një emision profesionalisht shumë i lartë dhe njeriu ka se çfarë mëson dhe çfarë dëgjon. Në këtë kontekst, unë e falenderoj dhe zotin Det dhe zotin Gjergj, sepse si presidenti i shoqatës ndërkombëtare të policisë International Police Association, unë kam pasur kontributin mjaft madh të Gjergjit në promovimin e vlerave, ashtu si në takim direkt me tuajt, por edhe përmes medias. Me këtë rast, unë si presidenti i shoqatës, në bashkëveprim edhe me bordin, i kam akorduar mirënjohje Akrolis TV Lezhë përmes emisionit në kuvend. Ka promovuar me profesionalizëm IPA seksion Albania në nivel kombëtar dhe botëror. Komandant, falenderoj. Falenderit shumë. Ti them një dy llafe se Skënderi është një emision shumë i bukur që unë i kam thënë kaq. Për mua, ai emision do të ishte në tavolinën e ministrit Rendit. Sepse është polici model që ka patur policia shqiptare në kohët më të vështira, të veta. Dhe mbi gjitha ka dhe i gjë, kur organizata IPA Albania mentorohej nga Serb, është ky shqiptar që kemi këtu, që e kaloi dhe e vu në durët e shqiptarëve dhe e bëri një nga organizatat më të mira që ka IPA botërore. Ky ka organizuar aktivitetet mëdha, edhe kampionatin botëror të futbollit në Shkodër. Dakor, jam rë, edhe me shumë evente të tjera. Dhe ka qenë kënaqësi. Dhe me njëherë se ka gjë, disave kur ju bëjmë ftesa nga 20 herë nuk vinë për të thënë punë, për të komunikuar me komunitetet. Ky tani që vjen gjithë botën në Shqipëri, sa i kanë bërë ftesë, të nesërmen ka ardhur në emision. Pra në fundi këto janë miqtë e medias. Këto janë që nuk kanë frikë median fare, por dinë ta shfrytëzojnë median për mirë. Kështu që unë e falenderoj për këtë vlerësim dhe besoj që është vlerësim më i madh se ma ta dhanë edhe presidenti, edhe kryeministri. Faleminderit shumë Skënder. Duke ardhur nga fundi i kësaj mbrëmje gala, mund të sjell një moment që besoj që ky është një kujdes i duhur që ishte bërë edhe nga Deda dhe drejtuesit e Netsuscom për të përmend të gjithë ata që kanë kontribuar, që nga klienti i parë, por edhe nga punojësi i parë. Sa rëndësi kanë rishtarët, fillimi i gjithçkaje. Shpeshherë harrohen edhe në institucione. Edhe ata që rishtojnë qytetet, që rishtojnë një epokë caktuar. Pra dhe Netsuscom ka emra dhe ka qenë një kujdes vërtet i shtuar i Dedës për të sjellë një vlerësim. Unë i pash me sytë e mi sa të emocionuar ishin të gjithë ata që kanë filluar me Netsuscomin dhe janë rrit me Netsuscomin. Dhe ishte gjë shumë e bukur. Ky lloj veneracioni, ky lloj nderimi që duhet ta bëjnë çdo sipërmarrje, çdo vend, çdo institucion. Le të ndjekim momentet kur nderohen këto dhe në fund kur mblodhen familjen e madhe së bashku, mblodhen familjen e madhe të Netsuscom. Është nga gjërat më të bukura, besoj që kjo ishte si thosh pika kulmore e kësaj mbrëmje gala Netsuscom 20 vite. Ndihni. E kam pyet Dedën për dy gjëra të Netsuscomin, kur jam njohur në këtë kompani, kush ka qenë i pari që ka marrë lidhjen e internetit, se fillimisht e ka bërë me këto internet kafe, por edhe punëtori i pari i kompanisë. Shumë e rëndësishme i pari mbahet mend historikisht, shënohet si guri i themelit. Kështu që punëtori i pari i kompanisë vlerësohet sot në këtë 20 vjetor të Netsuscom, Marian Pietri. Çdo histori suksesi ka njerëz që besuan që në fillim. Sonte nderojmë një person që ishte aty në hapin e parë, kur gjithçka ishte vizion, guxim,
dhe ëndra për të ndërtuar diçka të madhe. Besimi dhe përkushtimi i tij ndihmuan vendosjen e themeleve të kompanisë dhe mbetën një pjesë e rëndësishme e rrugtimit tonë. Hajde det, Marian. A dhe punë e madhe dhe e qatë dhe mundishme për Dedën, po fal këmbguljes Dedës dhe për kushtimit ka arrit sot këtu ashtë. Kështu që suksese. Shumë suksese. Më duhet të cilësoj dhe punonës të vitet të gjata për kushtimi. Sot kemi kënaqësinë të nderojmë njerëz që nuk janë thjesht punonës, por pjesë e historisë sonë. Për vite me radhë ata kanë treguar për kushtim, besnikëri dhe profesionalizëm duke kontribuar drejt për drejt në rritjen e suksesit e Netsys.com. Ky vlerësim është një falënderim për punën e tyre të palodhur dhe për rolin që kanë pasur në ndërtimin e asaj që jemi sot. E duhet një dratërokitje për Pjetër Pjetri dhe Klaudia Ngjini. Odri. I ke ndorë dita, se ti e mirë shtri fjallë, se ke ndorë dita. Ne na mirë shtri të tilave. Ka rëndësi, foli dy fjallë dhe ju, se ju të shkoni, kur ju kam po atje në borë, në akull, në majë dhe tyre kullove, brava i qohë, kë, shiko, e kam thënë shpesh herë, to janë bizneset vështira, është biznes gjaku, nuk është biznes infiltrues, edhe me influencier politike tjere me radhë. Janë biznese pune më vlla, du të thënë e vërtet e madhe. Unë pranej jam afru këtë ditë Bugaqeja, pranej janë afru këta, që duhen vlerësuar fort për këtë gjatë. Bravo u qofë shuna. Magdet, që fitë. Kena i fije emocione, se këta momente nuk janë gjithmonë përshtatshme për ne, si na mësu me dalë kështu në publik ka shumë. Gjaja vetme që du më thënë është se du me falenderu pronarin, administratorin Dedën për vitet e bukura që kena kalu. Nena një familje e madhe për pos punës, kolegët e mi, Pjetrin, që kena vite i na njoft, i na bo si vlezër, jo gjithçka. Me pak fjalë nena një familje e madhe që do vazhdojmë edhe faleminderit për gjithë dhe juve që jeni pjesë e jonja, sukseset gjithve. Faleminderit. Shiko, i them Dedës, kur e takova i them, shiko, kush është ai truri teknologjik, domethënë është i trur, që kompanitë e mira sot kërkojnë gjithmonë që të kenë një specialist i cili vërtet gjithçka domethënë në inovacion. Edhe kur ma prezantoi se Deda ka dhe i gjatë mirë më, sepse i shoh që krejt stafi i Dedës janë edhe simpatik kështu. Unë kam drejtuar në një aktivitet që kanë bëjnë me mjese me kësaj punë. Edhe më prezantoi një djalë, i cili më ka ndihmuar edhe në atë që bëm atë dokumentarin e shkurtër. Edhe më ka ndihmuar ai djali, është i talentuar, unë e shoh vazhdimisht shumë punëtor, por siç e përmend edhe shumë king. Progresi nuk ndodh rastisht. Ai ndërtohet nga profesionistë që sjellin ide për kushtim dhe standarde të larta. Çmimi që do japim tani nderon një inxhinier që ka ndikuar në mënyrë thelbësore në përmirësimin e cilësisë së shërbimit, duke ngritur nivelin e performancës dhe besimit që afrojmë çdo ditë. Është inxhinier Kristian Haxhia. Mirëmbrëma tante, faleminderit për mirënjohjen, edhe për besimin, edhe Netsys.com-it i uroj sa më shumë suksese. Faleminderit. Inxhinier, më do të bëj një pyetje me që jam dhe inxhiniere vetë dhe e kemi këtë pikë të përbashkët. Pas këtij eventi dhe pas 20 vjetori, ku e shikon nga ana teknologjike Netsys.com? Patjetër përveç së shtrirjeve aty ku jemi, do shtrihemi 100% me fibrë optike dhe do sjellim edhe një platformë të re të shërbimeve IT, ku do mbolojmë sektorin e security, sektorin e cloud, edhe një sektor të ri që po bëhet sa më shumë popullor është edhe smart home. Mendojmë që do jemi sa më in edhe sa më afër të ardhmes. Me këto risi që do sjellim bashkë me Netsys.com. Absolutisht, po faleminderit.
E tashmë një duar trokitje do t'ju shkoj klientit besnik. Një kompani rritet jo vetëm nga puna e saj, por dhe nga besimi I klientëve. Sot kemi privilegjin të ndërrojmë një partner që ka qenë me ne për 2 dekada, një dëshmi e bashkëpunimit, respektit dhe besimit të ndërsjellë. Ky vlerësim simbolizon mirënjohjen tonë për një marrëdhënie që ka qëndruar e fortë ndër vite. Një duar trokitje për zotin Bledar Zezaj. Faleminderit shumë për, në fakt nuk e prisja se kom thrasit edhe mu këtu, por me të vërtet ishte një fillim, kur unë kisha baj I periudhë një veçare me servis kompjutrash e me kancelarit në Lezhë, dhe deda futet me internet, dhe kuptohet servisi nuk ka kuptim pa internet, dhe gjetëm I bashkëpunim mirë, dhe qysh atëherë na kena met bashkëpunëtor edhe miq shumë mirë në pjesën e asaj. Nuk e kam shpu dhe si herë internetin për ti, dhe është 20 vjet, apo 20. Unë 21, ju 20. Suksese ju urojmë, edhe marsi, dhe faleminderit shumë. Tani me thënë drejtën desha që tjetë gjithë ekipi, jo I minut, ekipi në Suskom, që jeni këtu. Hajde kështu ta mbushim këtu, hajde ta mbushim, se du të plasa fjallë. Hajde gjithë ekipi në Suskom. Ku është jetë mirë, ku është? Hajde pak, hajde këtu, hajde jetë mirë. Shiko, ka I gjë, ta them I gjatë, kështu, nga herë du në maj për veti, po e them. I them dedë se erë një moment që I them, Allah, unë jam mësu me teknologji më të avancuar, me dukte, edhe deda e përmushi atë se pru jetë mirë, hajde pak jetë mirë këtu, hajde këtu. Dhe jetë mirë I mësolli mu një nga nëzonësit më të mirë, që është Gledi është atje te teknika, Gledi. I talentu nga shkolla profesionale, edhe të falenderoj shumë, nuk e di se si duket tani nga pikpamja teknologjike, ne Suskomi edhe vetë shumë. Mi thuj 2 llafe se mu më pëlqen shumë të flas për teknologji. Faleminderit, është kënaqësi të jem pjesë e këtij eventi kaq të madh. Në fakt deda nëse shtuhet për diçka, shtuhet për guximin dhe kurajën e madhe dhe ka hap një televizion që shumë shpejt besoj se do të jetë një nga televizionet më konkurrente në zonën e Veriut. Në Suskomin dhe televizionin Akrolis e shikoj si një drejtare ku gjithmonë do të përgërshetohet teknologjia dhe inovacionin të. Falenderoj shumë zoti Gjergj, urime deda. Mirë, edhe I gjot desha të them që realisht ne vetë kanali që hapi deda për herë të parë unë e pyeta det, ku janë letrat? Ne po bëhet një gjë, tim ke ftuar mu këtu, tani ku janë letrat, ku janë vendimet, gjërat ligjore. Ne me sa duket dhe mu më pëlqen kjo, kur një autoritet profesional dhe serios dhe I pandikuar politikisht, shumë rëndësishme kjo, të merr me vëmendje dhe të sheh zhvillimin tanë me vëmendje. Dhe që nga marsi I vitit kaluar, kështu kemi filluar bashkë, mars april diçka kështu, dhe para 2 javësh, pasi kanë qëmtuar mirë se çfarë po bën ky kanal në veriun e vendit, tek Net Suskom Akrolis TV, I është dhënë leja për kanal televiziv. Kështu që e duam me dorëkitje nga gjithë. Dhe ajo që du të them, unë kam punu me shumë drejtues dhe sipërmarrës të ndryshëm në mediat shqiptare, edhe në mediat kryesore shqiptare. Absolutisht kemi qenë në një presion, sepse njeriu kur ka kauzën, syri dhe veshki publikut, qysh me Pulitzer, me Hemingway, vazhdoj me Mimo Candidon, me Ana Falacit, me Indro Montanelli, e tjerë baballarë, etrit e medias botërore, gjithmonë kanë pas vështirësi me pronarët e tyre. Dhe unë nëse kam pa në një herë në vetë tash 30 sa vite qetësi në pikpamjen profesionale dhe të panësisë, e kam parë te Det Bugaçeja dhe Det, po të falenderoj këtu publikisht dhe e du nesër edhe tek emisioni këtu vend. Okej, falenderoj shumë. Shumë falenderoj. Pra ky është deda që e te I kalon vetën. Okej, vim në momentin e fundit të mbylljes marrëmjes gala, ku deda Det Bugaçeja, administratori I Net Suskom,
ishte kujtuar edhe për sill një sajdi për gjithë ata që ishin pjesë e këtij eventi fantastik. Kështu që ishte sjell këngëtarja e njohur Eranda Libohova, duke sjell një kolazh këngësh shumë të bukur, por mbi gjithë ajo hare e shpërndar, sidomos tek gjenerata re ke Breziri, dhe kur i shifsha gjithë ata që punojnë në Suskom, sepse janë tri, sepse shkojnë majt maleve, punojnë nëpër kompjuter, pra është fantastike kjo lloj gjenerate që e ka në Suskom, është një model që duhet ta ketë çdo institucion. Sepse me këtë lloj energjie, me këtë lloj vizioni, me këtë lloj adrenaline rritën sipërmarrjet. Kështu që edhe kjo pjesë ishte pjesë shumë e bukur që ju do t'i shihoni pak nga pak gjatë kohës që unë po bisedoj. Dhe pastaj vjen ajo pjesa tjetër që janë fishek zjarrët dhe torta që pritet nga deda për të krijuar një kolorit fantastik emocionesh këtu në Nesuskom 20 vite. Ky ishte dhe në kuvent kësaj radhe, pikërisht me Nesuskom. Folëm shumë për vete, por folëm për ju gjithë që e ndiqin kuvent, e ndiqin Nesuskom, jeni të abonuar në të platformë që u shërben mrekullisht përmes shërbimit internetit, po përmes edhe kanaleve të bukura, kanaleve që i ndiqin me ëndje gjithë dhe kanalit të vet Akrolis TV, së bashku me emisionet dhe me gjithë produktet që ua shërben për gjithë komunitetet aty ku është i përhapur edhe Nesuskom. Ju uroj gjithëve që të vazhdoni ta shihni dhe ta shijoni Akrolis TV, ashtu siç mund vazhdoni absolutisht të zgjeroni rrathet e miqve dhe të abonentëve në Nesuskom. I përshëndetje për gjithë nga unë Gjergj Marku, shihemi në kuvent ditën e premte. Faleminderit ju të rinj që i dhat kaq adrenalin kësaj gjëje të bukur, por tani do vije këtu ajo që shpeshherë themi torta më mirë në botë. Ta presim me ovacion prerjen e tortës me këtë siglën e bukur, sa bukur e ke porosit më të bukur. Ë? Brava, gjithën blu e ka bëu ky. Ta kishte bëu gjys për gjys. Okej. Atëherë torta, tu, hajde det. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you? You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Your original cannot be replaced. If you only knew what the future holds, after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time, you know you just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework.
Don't